Du të flas pak rreth ndeshjes dhe por si ka mundësi, nuk arrit të kuptoj. Çfarë populli jemi ne? Si ka mundësi nuk gëzohemi dot për suksesin një shqiptari? Si ka mundësi s'du me pa mirë dikane? Jo dikane, po shqiptarin tonë se aty ngulmi në gjithmonë të joni. Aty kemi shef me i ban keq dhe aty kemi shef mos miru sukses. Nuk e kuptoj, një fjalë është ajo. Po më mi thoni fjalë mirë, i thoni 10 fjalë qia. Tu e ditë realitetin, tu e ditë se është gjithçka ndryshe, tu e ditë mundin, tu e ditë tjerësën gjakun se e derdhëm çdo ditë për me arrit, për me qu flamurin, është për ngri flamurin serbën, as flamurin turkë. Po dal si Lirian, po dal tamam me shqiptarë, në zemër, në gjaks. S'janë veç tatuazhet ato, po janë ata që ndi, që e kam në zemër, gjakun, si e kam. Që ka mundësire nuk ju ban përshtypje kjo pjesë. Kjo nuk është manipulim, kjo nuk është me mba me mdasht jo. Po kështu e ndi, më kështu kam linë, dhe kështu do vdes. Por, sirë nuk e menoni një herë, a e di njësë unë hi aty në ring, dhe shikoni këtë fragment për shembull. A e dini ju se me këtë grushta, ose gjatë gjithë ndeshjet që kam marrë grushta, që e lejoja të mirë e grushta, që u mundoja që hajtë as gjatë ndeshjen, hajtë mos të vazhdoj, letë godase, s'ka problem, e si i dëroj, sepse atë në trupin tem, kokën tem me ndalen, normal si të dhamin, se njerëz jemi edhe na, nuk jemi qelikër, edhe na me gjak funksionojmë, edhe na muna murzure, të me menu fikser, me të vërtet jemi shqiptarë, për jemi dhe na krijesë e Zotit, njerëz jemi edhe na. Ju më duket keni shqipën pa të hupë, unë mundohem me shpirt, rrezikoj për me zgjatë ndeshjen, për që publiku shikoje diçka, një spektakël pa pam, por kjo është shumë e rrezikshme për mua. Boksieret e boca, di çfarë bajnë, ato hinë për shqip në sekondat e parë, duhet me marru ndeshjen, që mos me kanë për ndeshjen tjetër, mos me kanë të lëndu, mas. A kupton, si herë vje shansi, nuk vjet të na herë, një herë vje shansi edhe kjallë me mjull ndeshjen. Kurse unë thamë, hajtë më s'ka problem, letë godase. Pa e dini si një herë me harru dorën të poshtë, ore një herë një grusht me kalu. A di se mund me kanë fundi ndeshjes, fundi edhe i karrierës, se nuk mund me marrë edhe në tërposhtje. Dhe ju pastaj që do bani? Që do bani? Duk zoni ku shkranët shqiptare juj për tokë, për tapet. Mosër e se ka zot lartë. Mosër, ore nuk mërzitëm për të mallin Zot, jam shumë i lumtur, e falenderoj Zotin çdo ditë si qohëm, që më jep jetë, forcë, sukses gjithmonë, se unë e di që Zoti për gjithë secilin ka shkruar një plan për ne. Por mos më keq kuptoni, nuk i drejtohem publikut tem se i du me shpirtër, i du me tonë zemër tamam si mi pas familjes, po i drejtohem aty në adresa falso që mund t'jen hap eksa, që mund t'i ketë shtyr edhe dikush për me fol keq për ne, për mundu me na prish emrin. Po s'prishet dotare se ore populli nuk është budallër, i shikojnë gjitha. E falenderoj edhe një djalë nga Kosova, ja priv Zoti marr kudo që të shkele kam ati, qoftë e bekume, e ja priv Zoti marr. Me tonë zemre ja tham, sepse e kishte kap videon, i kishte kap aksionet, gjitha aksionet, i kishte afru nga hafër, i kishte ba me slow motion, me ngadal, për me e pa tamam njerëz se e kam ra ajo. Ora, di qatë do me thonë, me hangër grusht ansore. Ose në bas veshit. A ti çfarë dhimbje është ajo? Ore me të vërtet nuk nesh me kampiona bote. Do të me hec me realitetin, jo me hec me flitëru në ajer. Heci me realitetin. Normal, po ngritmi çdo ditë më lart. Çdo gjë shkon shkallë, çdo gjë don kuën e vet. Po si e dini ju? Çdo 14 ndeshje bana tani. 14 fitore, në boksin profesionist, në boksin amator kam bi 70 ndeshje. Por e kam fjalën, si e dini ju? Mendoni ju se direkt kampioni i botës ta jep shansin ty mu ndesh direkt me ta? Jo, më se s'do me rrezikoj karrierën me një që nuk ka arrit atë që ka arrit ai, e s'do me hub direkt me një njeri që ndoshta akoma nuk ka në nivelin e tina, edhe nuk është akoma aty hafër.
Kështu ec kjo pjesë, nuk ta japin shansin. Kështu që i detyruam gjithmonë ndeshësh me atë një person që ka pikë dhe mundohesh ti marrësh pikë. 5 pikë jam marr ti, 10 pikë jam marr ati, 10 pikë jam marr ati, kështu rritesh. Unë jam kënë dikun i 2 miti në botë, bokseri 2 miti në botë, sot jam i 30 në botë dhe i 16 në WBO World Champion. A di që të thot kjo pjesë? Se dele dhe si mu më burë, po s'du mu më burë, po du t'ju shpjegoj që ta kuptoni dhe boksin. 30 në botë, i dikon me kërku neshe mu dikush, me arë një boksier kampion, me më kërku mu neshe me mu, unë nuk pranoj neshe pa i gjysë milionero, sepse ajo është vlera, se më arë dikush që është një 1.000 ose i 2.000, me më ra mu në venin 30 në botë, dhe i 16 në WBO, a i ule direkt në venin 20 në botë, do më thonë 20 më të mirë në botë. A kuptoni si funksionon boksi. Kurse unë heci ma qëllimin, fitore mas fitore, dhe qëllimi jem është më arë i lati, top lati në botë, të më fut të 10 ma fort në botë. Aty fillojnë milionat, që duvesh t'ju shpjegoj që mos menoni për lekë, se më intereson, falenderoj Zotin, jam të i bon gjitha për ditë. Fal jush, fal Zotit, fal punës, mundit të më gjithë ditë që baj. Po ditë ju thamë që kështu funksionon boksi. Atë herën, unë jam 25 vjeç sot. Kështu që kam qef një vit, 2 vite, rresht, non-stop, shala ma për i Zotit i marë, fitore mas fitore dhe të arrit futën në 10 më të mirë në botë. Dhe aty, kur janë të 10 më mirë në botë, aty kemu ra veç me kampionat botës. Aty ndash janë milionat në loj, aty ndash janë emrat e mloj në botë, aty janë gjithë shka pasaj, janë ato që unë kam në rrugë gjithë jetën time, që një ditë përballëm para atyne. Po çdo gjë do në kohën e vetë. Çdo gjë në kohën e vetë. Po si ta jep shansin ty dikush me hi nga këtu me ardh direkt tonë. Për tjerë, du të mes me realitetin. Du të mes me kamën në tokë, jo me flitëru se mund është më ra po shumë shpejt. Prandaj, gjithë të thamë, ju që keni zarmën e ligë, dini që veç po i boni dam vetës tuj, po lëndoni zarmën tuj, se zarmët e shqiptarëve nuk i lëndoni dot, a zarmën tajme si lëndoni dot, ju e një thjesht do, s'kam shif të ofendoj, por gjak shqiptari s'mu një quj unë juve, s'mu një quj gjak shqiptari, sepse unë s'po të baj gjan, unë s'po të dalë me të ofendu, as me t'i bon familjes diçka të keqe, as i san, as po të rojt keqe, ti marron të keqe në mu, ku është arsye, pse, s'unë keqe në herë s'baj, me të njof nuk njof, as me më njof personalisht nuk më njof, thjesht njof nga rrjetet sociale, nga televizorët, kështu që pse marron ti të keqe në mu, thjesht nga xhelozia, shumë e lehtë, thjesht nga xhelozia që ti nuk ke qef dhe të shqetëson fakti që po gëzoj sukses. A ti çfarë të thosh, shkosh në Zvicër, për 5 ditë reklam, të mbushish një arenë, plot shqiptar, 500 metra, a kanë rreshti të prit shqiptarët me hinë hana në stadium, marrë me na për ekran, ne vëzë bakaj. Ej, a ti çfarë emocioni janë këto? Disa herë më dalin lët mund kur shoh se më duket çdo gjë e paralizueshme. Shqiptarët ma kanë bën jetën me menu se po ndodh me të vërtet, ma kanë dhënë me kuptu që si ka mundësi më ndodh, a di si më duket ka herë kuptimi i jetës, tham, ore po ndodh me të vërtet, as ka mundësi. Për mu vinë të njerëz, i shikoja nga larg nga salla, po vinin njerëzit, ishin rreshtu gjithë me flamura rresht, thoya s'ka mundësi, për po ndodh kjo gjë tani, është e vërtet, apo është nëndra? Sepse gjithmonë kam ndru. A ti që do të thotë, nuk kam pas nanën as babën hafer. Unë jam rrit jetim në emigrim. Qysh nga mosha 14 vjeç kam marrë të për jetë më të mirë. Mamën e babën, falenderoj Zotin, i kam gjallë, i kam në shtëpi, i kam në Shqipni. Por a ti që do të thotë, isha para arene, jam ndesh para gjithë shqiptarëve, kam pas arenën plot me shqiptarë dhe nuk kam pas nanën as babën aty. Për shkaket tona familjare, po më zajmë gjithmonë dhe të më njën nga televizori janë kanë live, por e kam fjallin që a di çfarë do të thotë, çfarë dhuratë më kanë bërë mu shqiptar. Të mos ndjem i vetmu, mos ndjem jetim, mos ndjem i vetëm, shqiptarët mu më kanë plotësua gjë që edhe nëse familja janë nuk janë sonde personalisht aty, me më përkra janë gjithë shqiptarët e mi, prandaj ju kam qujtë familje dhe nuk i kam qujtë kur fanca, sepse mi qujtë fanca mu më duket ofendim.
sepse ato janë që kanë rritmu